Pas Brexit, babai Boris Johnsonit i habi të gjithë me deklaratën e tij. Babai kryeministrit britanik Boris Johnson ka rrëfyer se është në procesin aplikimit për një pasaportë franceze. Kjo me qëllim që të mbajë lidhjet e tij me Bashkimin Evropian pas Brexit. Stanley Johnson, ish antar i Parlamentit Evropian i cili votoi për të qëndruar në referendumin e Britanisë në 2016-ën, i ka thënë radios RTL se ai donte të bëhej qytetar francez për shkak të lidhjeve të forta familjare me Francën. Nuk e kuptoj si duhet, unë jam francez, nëna ime ka lindur në Francë, nëna e saj ishte krejtësisht franceze, ashtu si dhe gjyshi i saj. Pra për mua ka të bëj me rikuperimin e asaj që kam tashmë. Dhe kjo më bën shumë të lumtur, ka thënë 80 vjeçari Johnson i cili po fliste në frëngjisht. Unë gjithmonë do të jem një Europian, kjo është e sigurt. Askush nuk mund t'i thot popullit britanik, ju nuk jeni Europian. Të kesh një lidhje me Bashkimin Evropian është e rëndësishme, ka thënë ai. Djali i tij Boris ishte fytyra publike fushatës Leave në referendumin e vitit 2016 dhe thotë se Britania mund të përparoj fuqishëm si një kom plotësisht sovran jashtë asaj që ai e sheh si një BE tepër burokratike.